Që nga hëna 24 gusht në qendrat e shërbimit të emigrantëve fillon kryerja e takimeve për rinovimin e lejes së qëndrimit. Bëhet fjalë për takimet që u mbyllën gjatë muajit të fundit nëpërmjet platformës elektronike të Ministrisë së Emigracionit. Lajmin e ka bërë të ditur eksperti i emigracionit Fatos Malaj nëpërmjet një postimi në Facebook. Me këtë rast, Malaj këshillon ata që kanë arritur të mbyllin takim dhe në ditët e ardhshme do të shkojnë për të dorëzuar dokumentacionin e nevojshëm. 1. Në fletë në aplikimit keni orën e sakt të takimit. Të shkoni në qendrën e shërbimit të emigrantëve 10 me 15 minuta para takimit. Nuk është nevoja të shkoni herët në mëngjes apo 2 orë para takimit. 2. Të vendosni maskën mbrojtëse si jashtë në pritje edhe kur hyrni në mjediset e brendshme të qendrës së shërbimit. 3. Të mbani distancë nga personat e tjerë, nuk ka arsye të qëndroni në grupe. 4. Të jeni të informuar dhe të përgatitur mbi kërkesat e aplikimit, mos keni mungesa në dokumentacionet përkatëse. Nëse jeni të përgatitur, ndihmoni veten tuaj. Leja e qëndrimit nuk vonon, përfundon zoti Malaj. Kujtojmë se dokumentacioni i përgjithshëm për gjithë lejet e qëndrimit është si më poshtë. Formulari i aplikimit, 4 fotografi të kohëve të fundit me ngjyra në trajt fizike, parametra teknik të cilave janë të njëjtat me ato të pasaportave, si dhe në trajt digjitale të ruajtura në CD. Një kopje të vërtetuar të pasaportës, tarifa 16 euro për printimin e lejes së qëndrimit biometrike, tarifa në formën e taksës elektronike, parabolo, kur është e nevojshme dhe si pas tipit të lejes së qëndrimit. Fotokopje të librit të shëndetit ose kontratë siguracioni në një kompani private për ato raste kur kjo lejohet nga ligji. Fotokopje e gjitha faqeve të dokumentit të udhëtimit për periudhën e vlefshmërisë së lejes së fundit të qëndrimit para rinovimit nëse ekziston.